there's still conversation going. Okay, ulo. I tell you, I'm very strict. Ky profesori nuk e fillon klasën nëse It means nothing here. shikon dikë që po bën mohabet. Yeah, before we even say anything else, let me explain what I think that I'm here to do. Përpara se të fillim të themi gjërat e tjera të klasës, duhet të shpjegoj se pse jam këtu, pse kam marrë me bë këtë gjë. You have an excellent syllabus. Ju përpara jush keni një manual ekselent. I can't find any part of it that I have any serious disagreements with. Nuk kam gjetë akoma në një pjesë të saj me cilën të kem problem. However, it is a very old syllabus. Por është një modul I vjetër. So what I'm doing is I'm integrating newer material into it. Dhe çfarë unë do bëj është të integroj materiale të reja që nuk janë brenda në modul, në manual që keni përpara. So that, in my view, is a good way to equip you because you started with a good base. Dhe kjo është çfarë unë mendoj mënyra më e mirë, qasja më e mirë për këtë modul, duke qenë se keni një manual shumë të mirë me I shtuat I manuali gjatë gjithë kësaj kohe. So all I'm doing is adding to the base. Pra tani unë do të jem duke I shtuar manualit gjatë gjithë kësaj kohe, që do të thotë manualin jeni përgjegjës ta lexoni vetë, unë do flas për te manualit. And I'm adding in the course a great deal of practical material. Kam për qëllim që t'i shtoj modulit dhe material praktik, moduli ka pak, por duhet që t'i shtojmë diçka më shumë. So if you don't need all that other stuff, you don't need me. Që do thotë, nëse nuk ju duhet ky material I shtesë që unë sjell, nuk keni nevojë për mua. So the reason I'm here is because I do it for a living. Pra, unë nuk jam këtu se me këtë unë fitoj bukën e gojës. So, and that's why I am about no nonsense when it comes to the course. Prandaj kur vjen puna tek mësimdhënia apo tek ky modul, nuk më pëlqen që tallem pak apo as pak. I want to see Muslims come to Christ. Unë dua që ti shikoj muslimanët që të konvertohen në Krishtin. And they are serious people. Ata e kanë seriozisht punën e tyre. So I become one also. Kështu që edhe unë e marr seriozisht punën time. Did you read Surah number 2 last night? A e lexuat surën 2 dje? I didn't finish 2. A big chunk, but I didn't finish it. Sa për ju që kanë lexu surën 2? Dje. Të gjithë surën 2, po. Të gjithë. Okay. Well, he's got most of it, about all of it. And he has read most of it. Didn't we make that an assignment? Pra, kjo ishte detyra për dje. We did, huh? Kjo ishte detyra. Ishte e qartë, u bë e qartë dje detyra. Dhe lexosh surën 2. So is there a reason I couldn't read it? Okay, a ka ndonjë arsye pse nuk e lexuat? Too much fun. At school. I'm having to decide, do we do the lesson or do they now read Surah 2? Pra, unë ju shpjegova dje, arsyeja pse e kërkon surën 2 ishte se sot do diskutoshim mbi surën 2. Edhe ju duhet diskutoshim me pak inteligjencë mbi këtë çështje. Sa tash ç'a do bëjmë, do rrim të lexojmë së bashku në kohë surën 2 si në xhami apo ç'a do bëjmë? So what would be better? Should I postpone the lesson and so you have time to catch up with your homework assignment from me, or are you going to read it? Ç'a mendojmë bëjmë? Duhet ta ndalojmë mësimin këtu edhe t'ju jap kohë që të mbaroni detyrat për sot? So what do you want? You want me to keep talking and we do the lesson, but you promise you're going to read that thing tonight? Today we might be able to do it. Last night was not possible. Okay, I'm good with that. Because we already got a big chunk of it. Okay,
On your honor. We read it Këtu bëhet tonight. fjalë për nderin tuaj personal. This is serial dating. Shqiptar mos u bëni bestyes. Do aktivizoj kanunin e lekdugagjinit. You know, it's like, Edhe pjesë 1, 2 dhe 3. And parts 1, 2 and 3 of the Surah 2? Surah 2, all of it. Oh, okay. yeah, read all of Surah 2. All right. The good news is Surah 2 is the longest surah in the Quran. Gjëja më e mirë është që Sura 2 është sura më e gjatë në gjithë Kur'anin, But it contains more information about Islam than any other surah. por ajo përmban më shumë informacion mbi Kur'anin se çdo surë tjetër. You won't need to take detailed notes, just read through it one time. and Nuk i we'll duhet follow. shënime të detajuara, thjesht me lexu me e kalu një herë me shpejtësi. But if you talk to a real Muslim who practices his Islam, Por nëse flet me një musliman vërtet që e praktikon Islamin, saying that you've actually looked at and read the Quran is not a harmful thing, it's helpful. ti thuash atij personit që shiko unë e kam lexuar Kur'anin, nuk të heq pikë, të shton pikë me atë. You might be better than him anyway, because maybe he doesn't read it. Ti mund përfundosh të dish më shumë se sa ai nga sura 2 mbi Islamin se sa ai nuk i lexon fare, për paktën ti ke mundësinë me thënë që unë e kam lexuar. That won't prevent him from telling you all about it, but that doesn't mean he actually saw it. Mund mos të ndihmoj shumë kjo njohuri me atë, por të paktën mund të thush që e ke lexuar. Me, I don't care about that. I want you to know what you're talking about. Dhe mund të thush atij që unë s'du me ditë se qa e ke lexuar se ke lexuar, unë du që ti të dish se qa ka aty brenda. Okay, so what we're doing this morning is we're starting to talk about the origins, the history of Islam. Pra, ajo që ne do bëjmë këtë mëngjes është që ne do të flasim për historinë e Islamit. For training at this level, however, you need to be aware of a problem. Për nivelin bachelor edhe më lart ku ju po studioni tani, ju duhet të dini disa probleme që kanë të bëjnë me këtë There's çështje. a really big argument about the history of Islam. Historia e Islamit është ka disa debate të mëdha në brendësi të saj. There's at least 4 different approaches to studying the history of Islam, and you don't have to be an expert in all of them. Ka të paktën 4 qasje kur studiojmë historinë e Islamit. Kuptohet që ju nuk keni nevojë të jeni një ekspert në të 4 ato qasje, por duhet i dini. But I wanted you to be aware that there is a problem here. Por unë dua që ju të dini që ka një problem rëndësishëm këtë çështje. Here's the problem. Ja cili është problemi? Islam tells a story about its origins. Islami tregon një histori mbi origjinën e vet, And it talks about Muhammad and his visions and flet all për of that. Muhamedin, vizionet e tij, gjëra nga këto. I think it's virtually impossible that that story is true. Mendoj që është absolutisht e pamundur që ajo histori të jetë vërtet. I think once we look at a little bit of detail, you see it can't be possible. Teksa e studiojmë atë detaj, atë historinë në detaj që keni këtë sura 2, do vishëm përfundimin që këtu ka gjëra shumë pavërteta, You të still, pamundura. you still have to understand the Muslim version, Por ti pra duhet të kuptosh versionin islam, because that's his version. sepse është versioni i tyre. You want to have a conversation with an observant Muslim, Pra, kur ti bisedon me një musliman praktikues, you'll understand what he's already thinking. duhet të dish se çfarë ai tashmë po mendon. But you'll understand as a Christian at the same time Por në njëjtën kohë ti duhet ta kuptosh versionin e tij si i krishter, that many of the claims in the Quran cannot be right. They Që have to be false. shumë prej deklaratave edhe pretendimeve që gjenden në Kur'an nuk janë vërteta, nuk mund të jenë vërteta. And we'll give a few details. Edhe do japim disa shembuj. So I just want to talk first of all about what are these different ways of thinking through this. Dhe dua që të flas me ju disa këto qasjet e ndryshme se si mund të interpretojmë këto informacione.
So you have, well, let's just call it the traditional account. Le ta quajmë qasin e parë, atë qasin tradicional, apo rrëfimin e zakonshëm tradicional që Islami bën vetvetes. And that traditional account comes through the words of the Quran. Dhe kjo rrëfimi bazë vjen tradicional, vjen nga fjalët e Kuranit. And the huge collection of sayings about Muhammad, biographical information about Muhammad. Dhe gjithë ato informacione vijnë edhe nga informacione biografike të vetë Muhamedit, nga thënie traditës gojore. So these collections of stories are called hadith or sunnah. Kjo tradita gojore quhet hadith apo sunna. Now here's something to think about that you need to remember as a Christian. Këtu do t'ju përvijoj diçka që ju duhet ta dini si të krishterë. Muslims think about the Quran Muslimanët mendojnë për Kuranin a little bit similarly to the way Christians think about Jesus. pak a shumë në mënyrë të ngjashme me mënyrën se si krishterët mendojnë për Jezusin. They don't think of the Quran Nuk e mendojnë Kuranin in the way we think of the Bible. siç ne krishterët mendojmë për Biblën. They think the hadith Ato e mendojnë hadithin is a little bit more like the Bible. është më afër me Biblën në mendjen e tyre. Pra për ato Kurani është Jezusi, hadithi për ato është Bibla. A large tradition in Islam teaches that the Quran is the Word of God, but it is the literal Word of God. Pra, në shumë tradita në Islam, ato thonë që Kurani është fjala e Perëndis, po jo fjala e shkruar se sa fjala literale e Perëndis. It is word for word from Allah's lips. Është fjalë për fjalë, një diçka materiale që vjen fjalë për fjalë nga goja e Perëndis, nga buzët e Perëndis. Nga buzët e Allahut. So you equate the Quran in some ways with God himself. Pra, për ata, Kurani është baras Perëndia. You don't simply respect the Quran. Ti nuk është se thjesht respekton Kuranin. You venerate the Quran. Ti e nderon Kuranin. Your habit is that you take the Quran and you elevate it above any other book in your home. Kurani duhet rri në shtëpi mbi çdo libër tjetër që ti mund të kesh në shtëpi. You have special stands and special cloths and all sorts of things. Duhet kesh veshje të veçanta, asortimente të veçanta në shtëpi me cilën ku ti e vendos Kuranin apo e trajton Kuranin. If you disrespect the Quran, there's going to be a fight. Nëse nuk e respekton Kuranin si libër, si diçka materiale që e ke në dorë, aty plas sherrri. When I was in Athens in 2009, Në 2009 isha në Athinë, our car got stopped because there was a huge riot in the city. ne u ndaluam në rrugë sepse kishte një protestë madhe në qytet. There were 40,000 people between us and where we were going. Kishte rreth 40.000 veta nga që bllokonin rrugën tonë për aty kudo ne donim të shkonim. So one of us got out of the car and started asking the other cars, what's the slowdown for? Një prej udhëtarëve që ishin bashkë doli nga makina, filloi me pyet njerëzit ç'a po ndodh. The slowdown took place because a rumor spread Protesta rrëmuja po ndodhte sepse ishte përhapur një thashëthem that a policeman had torn a Quran in half. që një polic kishte shkëly në dysh një Kuran. Cars get burned. Makina u doqën.
So they don't actually treat the Quran the way we would even treat the Bible. Pra ato nuk e trajtojnë Kuranin në mënyrën se si ne e trajtojmë Biblën. So the Quran is not like the Bible. Pra ato Kurani nuk është si Bibla. The Quran is almost deified. Kurani është gati i hyjnizuar në mendjen e tyre. The hadith, these collections of sayings, Hadithi, kjo antologji thënjesh, tradite gojore, are considered by Muslims to be inspired, konsiderohen nga muslimanët që të jenë të frymëzuara but nga Allahu, but not perfect. jo të përsosura. So from time to time, historically, somebody would have to go through them and say, fake. Edhe kështu që her mas herë në historinë e Islamit dije që ka persona që kanë shku, kanë lexuar diçka në hadithet, kanë thënë kjo nuk është e vërtetë dhe kanë hequr nga hadithi. This reverence, this special feeling about the Quran, Por ky adhurim pak a shumë që ato i bën Kuranit, is itself kind of ironic, në vetvete është pak ironik, because it's obvious when you read the Quran that some of the material in the Quran can't be as old as they want it to be. sepse është i qartë që disa prej materialeve që është në Kuran nuk është aq e vjetër sa që ato duan që ato të jenë apo pretendojnë se janë. Later on, when we spend more time on the Quran, I'll give you a perfectly good example that you'll remember. Më pas do t'ju jap një shembull të përsosur të kësaj çfarë po ju them. So there are different schools of thought about how trustworthy do you think Muslim tradition is. Pra, ka disa versione se sa e vërtet është kjo tradita gojore. So you have the traditional version of it, Pra kemi dhënat tradicionale apo versionin tradicional, and the traditional version basically affirms what Islam says about itself. dhe pak a shumë modeli tradicional është në përputhje me atë se çfarë Kurani thot për vetveten. That we know when Muhammad was born, we know when he died, Ato historitë se kush ishte Muhameti, kur lindi, kur vdiq, we know in the year 410 that he had a vision in a cave. in what year? 410. Isn't that 60? No, 610. 610. Pra rreth viti 610 You're right. Thank you. e ngatarrova me Shën Agustin. I mixed it with Yeah, Saint Augustine. Pra rreth viti 610 ai pati ato vizionet në shpellë. So he's visited by an angel and so on. This is the traditional. U account. vizitua nga një ëngjël, kjo pra është ajo tradita tradicionale, e zakonshme. And we'll talk about the details. That's the traditional account. Pra kjo është ka disa detaje tjera, por kjo është pak a shumë tradita e zakonshme. It's just based on trust. Dhe kjo është e bazuar në besim. It affirms the stories, the Muslim stories that are told about the formation of the Quran and the beginnings of Islam that are told by Muslims, but not until 150 to 200 years after Muhammad. Kjo pra dhëna tradicionale konfirmojnë ato se çfarë thuhet për Muhamedit, por është një traditë që vjen 150-200 vjet pas ngjarjes, pas Muhamedit. So for scholars, some of the scholars are actually kind of liberal Muslims. Most of them are either secular or something else. Ka edhe disa studiues islamik që janë liberal ose edhe mosbesues. They have a different approach. Ato kanë një qasje tjetër, është tradita kritike. And you can see listed up there. Dhe mund ta what they are. shikosh aty të vendosur. So you have source critical, Ato pra janë ato burimet kritike. so source critical method believes that there is a kernel, a seed of reliable information in the text.
Ato thënë që shiko se ka një farë të besueshme brenda në tekstin kuranor dhe të hadithit. It doesn't assume that the whole text is accurate or true. Kjo nuk do të thotë që i gjithë teksti është i saktë dhe i vërtet, And it doesn't think that the hadith is true pretty much at all. edhe nuk mendon që hadithi është i vërtet, madje nuk është as pak i vërtet për shumicën e tyre. So the hadith is fiction, Kështu për ata hadithi është roman, është novel. and the Quran is a mix of truth and error. Kurse Kurani është një përzierje e vërtetash edhe gënjeshtas. Now that's a really important perspective though, Kjo është një perspektivë e rëndësishme, because most of what we understand Islam to look like, especially in Sunni Islam, sepse ajo që ne mendojmë se është Islami, veçanërisht kur flasim për Islamin Sunni, most of the habits, most of the customs, most of the traditions of the majority of Islam in the world kur flasim për shumicën e traditave, dhënave gojore, mënyrës së të bërit gjërave në shumicën e Islamit në botë, comes through the hadith, not through the Quran. vjen nga hadithi, nuk vjen nga Kurani. So if you say the hadith is fiction, it's not reliable, Pra, nëse ti thua që hadithi nuk është i besueshëm, then you put doubt about all of Islam. ti ke vendosur në dyshim gjithë Islamin. There's tradition critical, Qasja e tretë është tradita kritike. and it takes more of a historical look. Ajo është një qasje historike kryesisht. So these people, scholars, whoever they are, Këta studiuesit e Islamit, kushdo që ato janë, they're looking at certain kinds of information in the Quran and saying, was that kind of vocabulary used early on in Arabic language, or did it evolve more slowly and come in later? pra bëjnë krahasimet, për ta shpjeguar, bëjnë krahasimet ndërmjet literaturave të asaj kohe, të shkruar në arabisht edhe Kur'an, edhe shikojnë që tash se ka terminologji që nuk ekziston në atë kohë, po që janë Kur'an. Rrjedhimisht këto janë pasazhe të vonshme, të shtuara më pas në Kur'an, që nuk kanë qenë në origjinë, sepse në atë kohë ato fjalë nuk ekzistonin. Kjo është tradita kritike. Did the events in the Quran take place when the Quran said they did, or that was impossible? They had to have taken place much later. Pra që do të thotë që edhe një pjesë atyre historive që thuhet se kanë ndodhur në Kur'an, i vjen që të kenë ndodhur shumë më vonë nga ato që Kur'ani thotë. There are a lot of mysteries involved with this. Ka shumë mistere të përfshira në këtë gjë, Since Muslim sources only date to the 9th century, sepse burimet më të hershme islamike shkojnë deri në shekullin e 9, so that means there's a very big empty space. që do të thotë që ka një hapësirë boshe shumë të madhe nga shekulli 6 ke shekulli 9, janë 300 vjet. So the Quran is describing something taking place in the space, but nothing can corroborate it. Pra, Kurani po bën disa deklarata për një histori që thuhet se ka ndodhur, po nuk ka burime të tjera që ta konfirmojnë të asaj kohe që ka ndodhur. So these are critical theories, critical ways to interpret a text, look at a text. Pra, kjo quhet tradita kritike apo metoda kritike e kritikës një teksti. Për shembull, nëse flasim për Krishtin, ka historian 40 viteve të para që romak, jo besimtar, që flasin për lëvizjen e krishterë kudo në për perëndëri. Nga ana tjetër kemi edhe librin e Verëve të Apostujve që flesin po për atë qëllim, pra ke burime jashtë Biblës që konfirmojnë burimet brenda Biblës. Kurse Kurani nuk ka këto dëshmi anësore që të konfirmojnë ngjarjet e Kuranit. And finally, there are the revisionists. Dhe sfundi janë edhe skeptiko-revizionistët. The revisionists are very skeptical. Revizionistët janë shumë skeptik.
There's no evidence of any earlier belief system. Thotë që shiko se nuk ka asnjë lloj evidence të një bërthame ekzistuese. There are words and ideas in the Quran that don't have a Muslim background or origin. They might come from other forms of Christianity. Ato do thoshin që shiko ke fjalë, ke mendime, ke ide që nuk kanë fare lidhje me sistemin e Islamit dhe po që janë huazuar nga sisteme tjera fetare, ndoshta nga krishterimi. Their major charge Akuza e tyre kryesore is that they say the Quran is a fiction that was invented ato thënë që Kurani është një histori falso që u shpik to justify the Arabic invasions of the Middle East. për të shfaqsuar pushtimin arab të lindjes mesme. In other words, in their view, the Islamic conquests started first, and then you make good excuses for them by creating a religious backstory. Pra, sipas tyre, në fillim filloi pushtimi arab, pushtimi i këtyre ishmaelitëve, i gjithë botës arabe, dhe ata sajuan një fabul religioze për të justifikuar pushtimet që ata kishin filluar të bënin. If you're going to talk to a Muslim, you cannot use any of these approaches. Nëse do të flasësh me një musliman vërtet, nuk mund të përdorësh asnjë nga këto qasje. But those of you that don't think it's important, or maybe maybe it's not serious, the fact that you don't care about it means that you're less prepared. Pavarësisht asajt, nëse ti nuk i din këto gjëra, do thotë që ti je më pak i përgatitur për të përballë me një musliman vërtet. You should know what the strengths of the word of the Bible are. You should know what the weaknesses of the counterfeits are. Ti duhet të njohësh dy gjëra. For you. Duhet të dish pikat e forta të Biblës, e duhet të dish dhe pikat e dobta të falsifiteteve religjioze që So one ekzistojnë atje. problem with these critical methods is that you can't use it when you talk to ordinary Muslims. Pra, ky është vetëm problem me këto katër qasjet, është se ti nuk mund t'i përdorësh ato me folë një musliman zakonshëm thjesht. At least I can't. Të paktën unë nuk kam qenë gjë. If I talk to Muslims, I'm respectful when I talk to people. Unë gjithmonë i respektoj njerëzit kur flas me ta, So I don't start out by insulting them. kështu që nuk e hap muhabetin me ta duke i ofenduar që në fillim. A lot of Muslims I talk to insult me first. Muslimanët me cilën unë flas zakonisht janë ata që më ofendojnë të parët. But if they keep doing that, I'll just say that's the end of the conversation. Por nëse ato vazhdojnë ta bëjnë atë gjë, unë i them ky është fundi i muhabetit, i bisedës tonë. But I won't call them names and do that sort of thing. Nuk do t'i shaj, nuk do përdor lloj termash për ato. So a limitation of this sort of critical methodology is that for me personally, I don't know how to use it in a relationship with a Muslim. Pra, kufizimet e metodologjisë kritike të kritikës tekstuale që i bëhet Islamit, puna është se si do e përdorësh ato, edhe ndoshta shpeshherë është e papërdorshme. I have a second reason why I don't use it. Kam edhe një arsye dytë pse nuk e përdor. Because Muslims who argue use that against me. Është sepse muslimanët me cilët unë debatoj e përdorin po të njëjtën metodë kundra meje. Now I don't know about villages and stuff. Unë nuk e di se si është Islami në folk në përfshatra, Except maybe even a country like Bangladesh, which is mostly villages. Një vend si Bangladeshi për shembull ku ka një qytet dhe s'ka qytet që janë gjitha fshatra. Most of them don't even have electricity. Ato janë fshatra që s'kan as elektrifikim. You will still find people in those villages somehow that understand, that look at the Bible using these critical methods. Por madje në ato fshatrat e humbura në Bangladesh do gjesh persona që lexojnë Biblën përmes këtyre syve të kësaj qasjes të kritikës tekstuale. So they will attempt to critique the biblical record the same way we're just discussing
Dhe ato i kanë këtë qasje të kritikës tekstuale ndaj Biblës që ne sapo përdorëm ndaj Kuranit. I actually don't think the way they think through that is legitimate, but if I attempt to use it on them, they're going to use it on me anyway. Nuk mendoj që qasja që ato kanë është e duhur, pra nuk e bëjnë siç duhet, nëse duan ta bëjnë kritikën tekstuale ndaj Biblës, nuk e bëjnë siç duhet. Por nëse ato do e bëjnë ndaj me, unë nuk do dosha që ta bëja ndaj tyre. The third reason I don't use it Arsyeja e tretë pse nuk e përdor is it distracts me from what I'm trying to do. është se më shpërqendron mua nga ajo çfarë unë dua të arrit të bëj. I only have one big tactic. Unë kam vetëm një taktikë kryesore të madhe. Find some way to speak the word or read the word with a Muslim. Qëllimi im është që ose të flas Biblën ose ta lexoj Biblën me një musliman. So any kind of argument that distracts me from doing that to me is counterproductive. Pra, është kontraproduktive, nuk është as pak e efektshme, më prish punë gjitha këto metodet e tjera që nuk më ndihmon mua që tulem me një musliman edhe që ai ta lexoj Biblën me mua. It's only helpful to me because it prevents me from being tempted to think that the two sources are equal. Kjo është për mua si apologjet edhe ungjillizues si krishter, sepse më forcon mua besimin. Për mua është e qartë dhe nuk do kem kurrë dyshime mbi atë Bibël që unë predikoj. Do kem gjithmonë dyshime të rënda mbi atë Kur'an që është armiku i Biblës. Kjo është për zemrën tonë. These sorts of things are really, for me, they're very useful for a small number of people. Mund të jenë përdorshëm për një numër shumë të caktuar njerëzish, shumë të vogël njerëzish. People that are involved in debating or something like that. Njerëzit që debatojnë publikisht, një apologjet musliman është një qasje. I'm not that person. I'm a pastor by background. Por po ky nuk jam unë jam pastor. So when I planted a church in a Muslim community, I'm not using this. Kur unë mbolla një kish, një komunitet musliman në Londër, unë nuk përdora këto qasje. Now this is very, this is potentially very controversial stuff. Do you have any thoughts or questions right now? Pra, Just about this. A keni ndonjë pyetje apo debata diçka të debatueshme? Hang on, well, I see three of you already. Okay. Della, put your hand up. Okay, more. I spotted you. I have just quickly. So first of all, this academic label, does it differ anyway from the secularist applies high criticism to the Bible? Is there a difference, or on an academic scholarly level, is it the same thing? Maurici bën pyetjen që a është njësoj si kritika tekstuale që sekularistët akademia sekulare I bën Biblës? I think it's more similar than it's different, because in both cases you're looking at a source like Quran or Bible. Qasja është e njëjtë me qasjen shkencore të rrethave akademike jo besimtare që I bëjnë Biblës. Pra, ato marrin në zotërim burimet tekstuale, manuskriptet që ne kemi. And you're assuming that the origin of that text is human. Dhe I kritikojnë këto tekste të hershme, manuskriptet të cilat do të qofshin ato. Dhe ato I marrin për bazë që këto tekste kanë origjinë njerëzore. That human beings manipulate source material and produce a text from it. Ne marrim për bazë që njerëzit I manipulojnë, I shkruajnë, I ndryshojnë sipas qefit këto literaturën fillestare apo manuskriptet fillestare, literaturën bazë. So to me it's a risky thing to do. Kështu që për mua është një metodë e rrezikshme për ta ndjek. I think for scholarship there is some use to it,
but it's very Nëse limited. po operon në nivelin akademik, ka vend për këtë qasje. And there are some things in the Quran that are really obvious. Edhe ka disa gjëra në Kur'an që janë tepër të qarta, të dukshme, që janë So we'll discuss a few of them edhe do diskutojmë in disa the shembuj të Quran tilla section, that kur ti afrohemi Kur'anit. their presence in that passage makes no sense. Domethënë bëhet fjalë për shkakun që prezenca e një pasazhi, një kontekst natësor është nuk ka sens, nuk ka kuptim. In the matter of, say, form criticism and that sort of thing, Kur flasim për kritikën e formës tekstuale, I also think, so it's a 19th century practice. është një praktik e shekullit të 19, vitet 1800. In general, though, the things that it highlights or flags as problems in the Bible, time seems to contradict the idea that there was something wrong. Pra, për shembull, kur flasim për Biblën, kritikët tekstual viteve 1800 kanë thënë shiko se kjo është gabim, kjo është gabim, kjo është gabim. Por më mbrapa janë gjetur gjetje arkeologjike, historike që kanë konfirmuar që Bibla ka qenë e saktë gjatë gjithë kësaj kohe dhe ata e kanë pasur gabim. Për shembull, gjithmonë 1800 që thoshën më ku i keni civilizimin hitit, derisa pasaj fillimi viteve 1900 u gjet një civilizim hitit i tërë, por që vetëm Bibla flisë për civilizimin hitit dhe askush tjetër. Pra koha e ka sqaruar vërtetësinë e Biblës. My point is, as a Christian, you don't have to accept the accuracy that the Quran claims for itself. Pra, qëllimi i tërë këtyre fjalëve që po ju them tashti është kjo, që ti si i krishter nuk e asnjë lloj arsye që të pranosh si të vërteta deklaratat edhe pretendimet e Kuranit dhe hadithit. You're under no obligation to believe that the stories that it tells are true. Nuk ke asnjë lloj arsye që të besosh që historitë që të thojnë këto dy burime janë vërteta. So if you're talking to a Muslim who assumes that they're true, Por kur ti po flet me një musliman I cili merr këto si të vërteta, you're communicating, you're interacting with him, ti po komunikon me atë, po merresh me atë, and you're doing it respectfully. edhe po e bën këtë gjë në mënyrë të respektueshme. But that doesn't mean you think everything that's in that book is true. Por ti vet e din shumë mirë edhe nuk beson që ato gjëra që thuhen atë libër janë të vërteta. It's helpful to know that many parts of it, to me at least, there's no way they could be true. Është e qartë, ka shumë gjëra aty që është absolutisht e pamundur që ato të jenë të vërteta. We had another question. Një pyetje Bella tjetër. had one question. Kush ishte tjetër që ngritë dorën? Oh, no, Alexander. we're adding questions. Okay. You were first. Did he have something to say? Para disa kohësh ne bënim një lloj brëndësimi apologetikës. Edhe profesori tha që unë përpiqem gjithmonë që mos të merrem me këtë pjesën e kritikës tekstuale të Kuranit edhe të përpiqem më shumë të arrit të lexoj Biblën me ata. Po sa efikase është kjo? Sa ajo që po lexon është e korruptuar. Okay. So how efficient is this method when you're trying to get somebody to read the Bible, somebody who doesn't believe that the Bible is worth reading? Ndërkohë që mund t'i sulmosh çfarë thamë te apologetika, të sulmosh idenë. While That's a great question. and while when we took apologetics, we talked about worldview criticism. So we said the first step in apologetics is you destroy somebody's worldview and then you present your worldview. Yeah, and so is that a good thing or a bad thing? Si mendonte, kush është mënyra e duhur? Unë jam atë, do jam e mirë shumë po. I do believe that the best defense is offense. Yeah, I get that too. Po atë e kuptoj dhon. Do të them që
Kjo është pyetja anume saktë. Alive and powerful, it's sharper than any two-edged sword. Fjala e Perëndisë është e gjallë dhe e fuqishme, është më prej se çdo lloj shpate me dy tetë. I don't depend on a Muslim thinking that's true. Pra, besimi im nuk varet dhe metodologjia ime nuk varet në atë që po e beson apo s'po e beson këtë fjalën që më po e lexoj. And it's not true for me, it's true for us. Mund mos jetë e vërtet për atë, po është e vërtet për ne. So then, all I'm doing is trusting the word. Pra, çfarë unë po bëj është se po i besoj fjalës. Word works powerfully. I don't. The word Unë does. nuk punoj në mënyrë të fuqishme, është fjala që punon në mënyrë të fuqishme. That's why I don't try to outsmart Muslims, Kjo është arsye pse unë nuk përpiqem që t'ua kaloj nga zgjuarësia muslimanëve. even though it's tempting. Edhe pse tundimi është shumë i madh. And I'm lying. Sometimes I do. Edhe ndonjëherë gënjej edhe e di që më pëlqen shumë që t'ja kaloj. But whatever my sneaky tactics are, the whole idea is to get them to see the Word of God, read the Word of God, Por cilado qoftë qasja ime, qëllimi është gjithmonë po ai. Dua që një musliman tullet ta lexojë për vetë në vetë fjalën e Perëndisë. Pastaj pjesën tjetër e bën vetë Bibla. apologetically, it's still good to know some of the things that we discover are good for us to know them. Pra, këto gjëra ulojmë këtu është mirë për ne që t'i dimë këto gjëra. And they increase our confidence. Actually, I think they increase my confidence in the Bible, and they decrease any respect I have for the Quran. as a Sepse text. rrisin besimin tonë në Biblën edhe shkatërrojnë besimin tonë në Kur'an. So anyway, so that it's an approach that you can use, but when I work in church planting, I find it hard to figure out how to fit this in. Pra, kur je në pozicion mbjelljeje, është pak më e vështirë për me apliku këto qasjet kritikës tekstuale. So here's another slide. So you see early Christian input. Këtu shikojmë në këtë pikë të dhënat të hershme të krishterë. This is a very interesting slide. Kjo është një pamje interesante. So if some of the revisionists say that, for instance, that Muhammad never existed, Nëse revizionistët është prallë, e shpigur, the truth is, though, that there are early Christian sources that talk about what was going on in Arabia. por problemi është se ka burimet hershme të krishterë që flasin dhe komentojnë ato ngjarje që po ndodhin në Arabi në atë kohë. And they're much earlier than the earliest Muslim sources. Dhe bukur është që janë më të hershme se sa vetë burimet më të hershme islamike. And those Christian sources are not people that lived in England. Dhe këto nuk janë shkrimtarë të krishterë që jetonin në Britani në atë kohë. They live in the Middle East. Ata jetonin në lindjen e mesme. So people that lived in Syria, people that lived in Krishterë që Armenia, jetonin në Armeni, në Siri, occasionally people who lived in Arabia. ka edhe ndonjë nga këto shkrimtarë që kanë jetuar në Arabi. They are eyewitnesses of history. Këta janë dëshmitarë okular të historisë. And they gave us another picture. Dhe ata na japin edhe një pamje tjetër. So think about it this way. If the Quran presents this picture Le ta mendojmë shumë, nëse Kurani na jep këtë pamje, and na bën një paraqitje të tillë, një prezantim and caktuar, critical theory presents this one, dhe kritikat tekstuale apo teoritë e kritikës na japin një paraqitje komplet tjetër, early Christian sources put another one. Burimet e hershme të krishterë na japin një paraqitje tjetër. They are anti-Muslim. They are not. Janë Muslim kundra sources. Islamit, janë burime anti-muslimane, është i qartë, But they provide a lot of historical information about what was going on at the time. por na japin shumë informacione historike se çfarë po ndodhen në atë kohë. One of them is that's a picture of him there. His name was John of Damascus. Është Gjoni i Damaskut, ishte një nga pastorët e
e kishës së krishterë në Damask, është një ikon e gjonit Damaskut. So Damascus had been a Christian city, then it was conquered by the Muslims and it became their capital. Damasku kishte qenë një qendër e krishterë që nga koha e palit që shkoi atje, edhe më përpara, më pas bie në pushtimin musliman. Dhe bëhet kryeqendra e Islamit në lindjen e mesme. John of Damascus was Arabic. Gjoni Damaskut ishte arab si nacionalitet. His father was an official. So he writes down what he sees. Dhe kështu që ai mban shënim ato gjëra që përjeton. He was also a theologian. Ai gjithashtu një nga teologët e hershëm kishës. So he was interacting with what he was hearing. Pra ai tani po reagon, po analizon këto gjëra që ai shikon dhe dëgjon. He was born about 100 years after Muhammad. Ka lindur një 100 vjet pas Muhamedit. In his writing, in John of Damascus's writing, there is no such thing as a Quran. Në gjatë kohës që Gjoni i Damaskut shkruan, Kurani nuk ekziston. There are a lot of other things he notices. Ai gjithashtu vën duke disa gjëra tjera. He notices that well, first of all, there were no Muslims either. Gjithashtu gjëja tjetër që thotë që shkruajë se s'ka as musliman, nuk I shikon si ekzistencë. And this is very widely recognized in the early world. Edhe në botën e vjetër, domethënë në ato kohë ishte e pranueshme nga gjithë. What I mean by that is that there were lots of people who were beginning to identify with this new religion that would be called Islam. Pra, ne I themi Islam sot, por në atë kohë, kishe një turm njerëzish që identifikonin veten e tyre me këtë sistemin e ri religjos të cilin ne sot e quajmë Islam. But in that first century following the death of Muhammad, Po atë shekullin e parë mas vdekjes Muhamedit, these people were not known as Muslims. ata nuk njiheshin si musliman. And they didn't refer to each other as Nuk e quajnë veten e tyre musliman. Most of the sources that I have read, Shumica e burimeve që un kam lexuar, people referred to themselves as the believers. ata I referoheshin vetes së tyre si besimtarët. Ky ishte titulli për veten e tyre. So they had not yet started using that word Muslim. Pra nuk I kishin shpigur ende titullin musliman. So we know that through people like Damascus. Pra kemi shkrimtar si puna e Gjonit të Damaskut. He had a lot of opinions about Islam, so Islam had to have existed in some form before he came along. Pra, duke qenë se ai kishte opinione për sa I përket Islamit, do të thotë që Islami kishte një lloj ekzistencë në atë kohë që Gjoni I Damaskut jetonte. There had to be people that were teaching certain things that at least ended up becoming Islam. Pra, kishin atë kohë disa mësues, predikues të një farë llojit që po thonin disa gjëra që më mbrapa organizohen ato çfarë ne quajmë Islam sot. Writing in the first part of the 700s, Damascus knew that Muhammad was a false prophet. Që në fillim, këta si puna e Gjonit Damaskut deklaronin që Muhameti ishte një profet I rrem. How did he know that? Nga e dinte kjo. He either had to have heard things or read things or seen things. Pra Gjoni I Damaskut ose kishe dëgjuar ose kishe intervistuar persona që I kishin parë këto gjëra me sytë e tyre. Damascus wrote very deliberate theological texts. Gjoni I Damaskut ishte teolog, shumë I mirë, edhe shkruante tekste shumë të sakta edhe të përparuara teologjike. Specifically on the Trinity, on icons, Veçanërisht kur mënyrën se si ai shpjegon Trinitetin, flet për ikonet, për kristologjinë. so between the three things, so the icons of Trinity and Christology, he is contradicting the beliefs of these people. Dhe kur flet për doktrinën e Trinitetit, e bën me qëllim që të kontradiktoj
ato çfarë këta që lëvizja e këtyre besimtarëve po thoshte për personin e Perëndis, po një gjë për ikonat, po mbronte ikonografinë kundër këtyre që ishin kundra ikonografisë, po mbronte kristologjin biblike kundra këtyre që më mrapa ne I quajmë musliman. Question. Yeah. Did John of Damascus deny the existence of Quran or did he affirm? He knew nothing about the Quran. Okay, se këtu e keni What that means is that të përkthyer keq. there are phrases or sentences or ideas that end up in the Quran that he hears coming from these people. Okay. Pra, Gjoni Damasku nuk pohon ekzistencën e hershme të Kuranit, por pohon se ka dëgjuar disa koncepte që ne më mbrapa I gjejmë në Kuran. Pra, ky është ndryshimi për ta saktuar në atë. We'll see it later. You know, we're going to see it later on, later today probably, that the Muslims themselves will say the Quran was generated right at the beginning when had these visions. Muslimanët thonë që shiko se Kurani lindi, u plotësua momentin kur Muhamedi kishte këto vizionet në shpellë. And those visions and addition to the Quran took place until Muhammad died. Dhe thënë që Kurani ishte mbyllur si proces deri ditën e fundit që Muhamedi vdiq. That's the traditional story. Kjo është historia tradicionale. And then Pastaj Muhamedanët apo muslimanët do thonë, I kishte një problem më pas. people wrote many Qurans and there were many mistakes in them. Njerëzit shkruan shumë Kurane dhe kishte shumë gabime brenda tyre. Like scribal errors, Gabime të skribëve, omissions. të kopjuesve, shtime, So, keqje. so one of the caliphs after Muhammad's death decided to take all of the copies, burn all of them except one. Dhe kështu që një nga kalifët vendosi që të grumullonte të gjitha llojet e mundshme të Kuranëve që ekzistonin dhe I doqi të gjitha me parashinë të njerëz. So that meant by the year 656, Që do të thotë që sipas tyre nga rreth vitit 666, that was you finally have one Quran and then that Quran becomes the standard version and everyone gets më that. së fundi Did you just explain Revelation 666? Mos na shtjelloj atë. Did you say year? The year 600, no, year 666. 656. Oh, 656. That would have been perfect. Yeah, nice trick. Pra, nga 656-ën, këto I fshin gjitha opsionet e tjera dhe lanë vetëm një. But the first reliable copy of a Quran we have is 749. Por kopja e parë e Kuranit që ne kemi, që dihet, që është në vitet 790-ën, 749. So what John of Damascus is describing is the development of a new religious system. Pra, çfarë Gjoni I Damaskut po bën është po pohon zhvillimin po pohon ekzistencën e një sistemi të ri religjioz që është në zhvillim. Which John of Damascus did not think was a new religion. Gjoni Damaskut nuk e prezanton atë si një fe të re. Neither did any of the other early Christian chroniclers. Dhe as kronikasit e tjerë nuk e thonë që kjo është një fe tërësisht e re. The category they put these new people in, like Muhammad, was heretic. Këta thjesht I vendosnin këta njerëz si puna e Muhamedit në kategorinë e heretikëve. Did you say that the first Quran, official Quran, was published in 729? Yeah. That's exactly the year of John Damascus' death. All right. Po, në 749 është dita që u përfundua Kurani, po që kemi kopjen e parë të Kuranit, është dita e vdekjes së Gjonit të Damaskut. Never know what? He has never known the full Quran in the official Him? sense. No.
I don't think he ever saw a Quran at all. Nuk mendoj që Gjoni Damasut ka pa ndonjëherë në Kur'an me sy, në I këtë think sens. he just heard bits and pieces. Po thjesht ka dëgjuar predikimet e këtyre që predikonin këtë sistemin e besimtarëve që për teologët e krishterë nuk ishte një fe e re se sa një grup heretikësh. But those bits and pieces had to be consistent enough for him to think this is a new heresy. Por, Gjoni Damasut duhet të ketë dëgjuar pjesë të këtyre prezantimeve që ishin aq të përputhshme me njëra tjetrën, saqë ai të formulonte një përgjigje, t'i konsideronte si një herezi e re dhe rrjedhimisht t'i adresonte ato si një lëvizje. The first use of Islam and Muslim doesn't happen until the 690s. The first use of Islam and Muslim. Hera parë që përdoret termi Islam dhe Muslim është Islam dhe musliman është në vitin 1060? No, 690s. Oh, 690, është rreth viteve 960 është hera parë që dëgjojmë termat Islam dhe musliman. So if Muhammad dies in 632, Pra nëse Muhamedi vdiq në vitin 632, in the decades after his death, në dekadat pas vdekjes së tij, people start slowly knowing about him. Njerëzit fillojnë të dëgjojnë, kanë marrë vesh për ekzistencën e Muhamedit. They already know about invasions because the Arabic people have already started invading. Ato tashmë kuptohet që dinë për sa i përket pushtimit, sepse arabët duke ardhur ke dera shtëpisë. And we'll talk about that in a bit. When are we supposed to take the next break? What's the... We need to finish the lesson. Yeah. Can you make a guess how long it will be so that you will have the coffee ready before? Well, that's a couple of slides. Say half an hour. Okay. Let's say half an hour. I'll try and stay on track. Okay. Other things that these early Christian theologians and writers tell us that are helpful. Disa informacione të tjera që këta shkrimtarët e hershëm, teologët e krishterë na thonë që janë të ndihmuese për ne. They tell us that the country of Yemen was ruled by Jewish people in the 4th century. Na tregojnë që në shekullin e 4 Jemeni ishte i populluar nga edhe i zotëruar edhe i administruar nga judenj. Large parts of Arabia were Christian. Pjesa më e madhe e Arabisë ishin krishterë. And of course, all of Syria, all of Lebanon, up into Armenia are Sigurisht already i Christian. gjithë Siria, e gjithë Libani, deri në Armeni, ishin gjithë tokat krishterë, ishin gjithë krishterë. This is very important because Islam taught that it replaced paganism. Kjo është e rëndësishme sepse Islami deklaron që ne po zëvendësojmë paganizmin. That Mecca was the center of pagan worship in the Arabian Peninsula. Që Meka ishte qendra e adhurimit në gjithë peninsulën arabike. This is also interesting because there's no historical record of Mecca that early. Por puna është që nuk ka gjetje historike të Mekës që të jenë aq të hershme. How early did you say? What? That early, how early? How early is that? Well, how How early would be at the beginning of what is claimed to be the beginning of Islam. Okay. Mecca is no place. I mean, if it is a town, it's insignificant. Pra, nuk ka asnjë lloj gjetjeje që thuhet që Meka ekzistonte në kohën kur Islami thotë që Meka ishte qendra e adhurimit në rrugën toksor. Nëse ishin ai gjë, ai kryqëzim rrugësh diku aty, diçka komplet e papërfillshme. Mecca is not on any trade routes. Sepse Meka nuk ishte në asnjë lloj
na si lloj autostrade të asaj kohë në sensin që nuk ishte vija e gnantje që ishte e rëndësishme për të tregtin, pra nuk kishte pranë asnjë lloj rrugë tregtare, nuk ishte në kurrizim të asnjë lloj gjëje. It's still not. I've been to the outskirts of Mecca because I can't go in. Edhe ende nuk është afër asnjë lloj gjëje. Nuk kam shku deri afër Mekës sepse nuk mund të futesh dot në brenda si krishter. You have to go out of your way to get there. Domethënë që të shkosh në Mekë duhet të dalësh nga gjitha llojet e rrugëve për të shkuar në Mekë. Domethënë është jashtë Gjepë e veçuar. është gjep i veçuar. Las Vegas. No. Las Vegas is not like that. It was on the way to California. It was Where's the Vegas? it was a But Vegas, GI. you said? Vegas didn't exist until the mafia made it. See, it's safe. No. No. That's not the story. Yes, mafia built Vegas, but Vegas was a midway point to go to California. GIs were traveling through Vegas Why would you go through a desert like that? because they want to. Yeah, Yes, they can. yeah, Because they can. yeah. You're gonna need to do better. Okay. So anyway, early Christian sources demonstrate that something did happen in the 7th century. Two of them at least identified Muhammad as a real person. Pra, janë një dy dëshmi që e identifikojnë Muhammedin si një person real, vërtet. There isn't any suggestion in that early material that he was the leader. Por në ato materiale nuk thuhet që Muhamedi ishte I vetmi lider apo ishte lideri kryesor. So one of the Armenian Christians saw that he was a teacher, a guide. Një teolog armen I krishterë asaj kohe thotë që Muhamedi ishte një predikues. What he was experiencing, what the Christian was experiencing were invasions. Çfarë krishterët po përjetonin ishin pushtime nga ana këtyre njerëzve që vinin nga Arabia. But Muhammad was not leading them, he was already dead anyway. Por Muhamedi nuk ishte drejtuesi I kësaj lëvizje, Muhamedi kishte kohë që kishte vdekur. So people like that Christian observer, he's not sure what role Muhammad plays other than that he's some kind of a teacher. Pra, në këto kohë, këta observuesit e krishterë nuk janë sigur se cili është roli Muhamedit në tërë këtë gjë, veç se që është një nga influencuesit edhe një nga mësuesit e kësaj lëvizje. But by the time you get to the 8th century, Por kur ti arrin në shekullin e 8, things are beginning to change in a big way. Gjërat po ndryshojnë dukshëm. And Islam is emerging as a very distinctive set of beliefs and practices. Islami vjen edhe konturizohet si një sistem idesh dhe praktikash. By the end of the 9th century, you have a fully formed, what we would call Islam. Nga fundi I shekullit të 9, pra nga fundi I viteve 800, tani kemi një islam që është konturizuar plotësisht. But the period of time between Muhammad's death and the 9th century is a period of turmoil, civil war. Por e gjithë kjo periudha nga vdekja e Muhamedit deri në kristalizimin e islamit si sistem është një periudhë vrasjesh, përpjekjesh, luftrash, mungese qetësie. An extreme disagreement over what Islam is. So in those decades, you have bloody wars between people who eventually all are called Muslims. Dhe kështu gjatë gjithë kësaj kohe në fakt ke luftra pas luftrash, janë 2-3 shekuj të mbushur vetëm me përplasje brenda atyre tribuve që ne sot I njohim si arabët. Muhammad provided no information about what should happen after he dies. Muhamedi nuk las një lloj informacioni se çfarë duhet ndodhte pas vdekjes së tij, How people should organize themselves. se si njerëzit duhet ta organizonin vetën e tyre. Is there one successor or many? A do ketë një pasardhës të Muhamedit, a do ketë shumë pasardhës të Muhamedit?
And in the absence of instruction, you have fighting. Edhe sigurisht që kur mungon një lloj testamenti i tillë nga ai themeluesi i një sistemi religioz, atëherë sigurisht që ti do kesh luftra që vinë më mbrapa brenda vetë grupeve. Let's finish with this, life of Muhammad. Le të mbarojmë këtu me jetën e Muhamedit. So let's finish this class with talking about how Islam understands its own beginnings, its own early history, Le të flasim pak se si Islami e kupton vetë vetën, se si e kupton historinë e vet, apo historinë përgjithësi. and we'll revisit that history in the next class. Dhe do ta rivizitojmë historinë këtë histori përsëri në leksionin tjetër. And compare some of those stories with what we now know from other sources. Edhe do ta krahasojmë historinë që thot Islami me disa burime tjera. So you have the years of his life, Kemi vitet e Muhamedit 570 H29. 632. so he lived to be something of an average age. Pra, jetoi pak a shumë një jetë zgjatje të zakonshme. You know, when we think about how old people live, we get fooled sometimes. Kur mendojmë se sa zgjatje jeta e njerëzve, ndonjëherë ngatërrohemi. So if we look at Arabia or one of these countries in the ancient world, Kur studiojmë jetën e njerëzve në këtë botë ku jetoi Muhameti, we'll say, well, Muhammad was really quite an old man because the average age was probably about 30. duhet pranojmë që Muhameti jetoi gjatë, sepse jetëzgjatja në atë kohë nuk ishte shumë e gjatë, mund të ishte 30-40 vjeç. But the truth is the numbers change because the infant death mortality and things like that is so high. Arsyeja ka të bëjë me matematikën, duke qenë se vdekshmëria e fëmijëve ishte shumë e lartë, pra një familje që ishte 10 fëmijë, 7 i vdisnin, kur bëhet llogaria pastaj e mesatarës jetëzgjatjes, mesatari jetëzgjatjes shkon 30 vjeç. It just drives the overall number down. Edhe kështu që ul atë mesatarën kombëtare të një popullsie. But in the ancient world, if you make it to 20, for instance, Por në botën antike, nëse ti i kapshe po themi të 20-at, you might live to be a very old age. mund të jetosh një kohë shumë gjatë. So you'll find that, you know, a family has 10 children, 9 of them die. Pra ti shikosh në atë kohë që një familje me 10 fëmijë, 9 u vdisnin. But the one that survives may be 80 when he dies. Por ai që mbijetonte fëmijërinë mund vdiste kur ishte 80 vjeç. That's still a common phenomenon in Asia and Africa. Edhe kjo është ende një fenomen i zakonshëm në Azi dhe në Afrikë. So you're surprised because you meet old people. Dhe në këtë sens ti habitesh kur jeton kur takohesh me persona historike që kanë jetuar një kohë të gjatë. So to me, when I see Muhammad's life, the span of his life, I just say it's normal. Kështu që kur themi se sa vite jetoi Muhamedi, që janë aty rreth 62 vite, themi që jetoi një jetë relativisht gjatë. The hadith following suggestions in the Quran claim that Muhammad was illiterate. Sipas haditheve, Muhamedi nuk dinte, ishte analfabet. They do that in order to demonstrate that the Quran itself is a miracle. E thonë këtë me qëllim që të demonstrojnë që Kurani ishte një mrekulli. But what we also know about Muhammad is that he was a merchant. Por gjithashtu dim për Muhamedit që ishte tregtar. He dealt with words and numbers all of his adult life. Edhe si tregtar ti duhet të marrësh shënime, do bësh llogari, do shumëzosh, do pjestosh, do marrësh emrat e materialeve, shënim, në emrat e njerëzve shënim. He would not have been illiterate. Është e pamundur që një tregtar të mos di shkrim e këndim, edhe të jetë tregtar. And then if you really do deep study of the Quran and early Islam, you go, he must have had interaction with lots of different theological ideas. Dhe kur studion
Kuranin edhe thënjet që ai ka lënë mas, atëherë i detyruar të mendosh që ai jo vetëm që ka ditë, po ka ditë është përballë me ide teologjike, me ide filozofike të asaj kohe. He married his first wife when he was 25 U and she martu was 40. 25 vjeç me Hatixhen, Hatixhe ishte 40 vjeçë, ishte e ve, She was wealthy and influential. ishte e pasur, ishte pasanike dhe edhe kishte influencë. From the stories that you read, he was devoted to her. Nga histori që lexojmë është që ai ishte I përkushtuar ndaj saj And he didn't marry anyone else until she died. dhe nuk u martu me njëri tjetër deri në ditën që ajo vdiq. And then he married quite a few people after that. Edhe më pas u martu me shumë gra tjera. The most infamous one is the 7-year-old girl. Kuptohet që ajo historia më e njohur është që u martua me vajzën 7 vjeçare And consummated that marriage when she was 9. dhe konsumoi atë martesë kur ishte 9 vjeçare. He had a vision from the Archangel Gabriel Kishte vegime nga sipas tij nga kryeëngjëlli Gabriel on Mount Hira in the year 610. në malin Hira në vitin 610. And the core of the messages that he received from these angelic sources were messages of cleansing. Dhe thelbi I mesazhit që ai merrte nga ky ëngjëll ishte mesazhe pastrimi, Cleansing false religion, të pastronte religionet falso, cleansing paganism. të pastronte paganizmin. So you can see it on the slide. You have an idea of cleansing. You have the idea of one tight community, the Ummah. Kemi idenë e pastrimit, kemi konceptin e umetit, e bashkësisë, And then the secret to life, which is obedience to God. edhe të sekretit të jetës që është bindja ndaj Perëndisë. Obedience leads to heaven, to paradise. Pra atë bindja të çon në parajs. Nothing else does. Asgjë tjetër nuk të çon në parajs sipas atij. But paradise is attainable for you. You can get it. Parajsa është e arritshme, mund ta arrit për Muhamedit. We'll talk later, but there's no original sin. Për Muhamedit nuk ka mëkat origjinal, So, siç e besojmë në teologjinë krishtere. so there is Adam and the woman sinning in the garden, Ishte Adami me gruan që mëkatoi në kopshtin e Edenit, but there's no consequence of their sin for any other por generation. mëkati I tyre nuk ishte pasojë mbi ata që erdhën nga Adami dhe Eva. Pra mëkati I tyre nuk transmetohet në pjesën tjetër të njerëzimit, So that makes a person infinitely perfectible. që do të thotë e bën një person të përsosshëm pa mbarim. Therefore, all that person has to do is obey. Pra vetëm një gjë që një person duhet bëjë është të bindet. That's the secret. Ky është sekreti. There are going to be varieties to that statement, but we have to wait until we talk about the variety inside Islam. Ka një variacion deklaratash për sa I përket kësaj pike doktrinore, po do t'i shikojmë kur flasim për variacionet e Islamit. There's a part of the tradition Pjesa e traditës that Muhammad got on a white horse and went to the Al-Aqsa Mosque in Jerusalem. është që u transmetua me kaq bardh në xhamin Al-Aqsa në Jeruzalem And as it says, he climbed the ladder to the seventh heaven. dhe u ngjit në shkallë në qiellin e 7. But there's a problem, of course, because the Al-Aqsa Mosque did not exist. Problemi është se xhamia Al-Aqsa në Jeruzalem nuk ekzistonte në atë kohë. It wasn't built for 80 or 90 years. Nuk u ndërtua një 80-90 vite mas vdekjes së Muhamedit. I think it's unlikely that Muhammad was looking ahead and saying, this is all figurative or something. It's more likely that somebody wrote this in later. Pra, është e qartë që dikush e ka shtuar këtë, e ka shpikur këtë histori dhe e ka shtuar më vonë. Muhammad tried to take his new ideas to Mecca.
Muhamedi u përpoj që t'i sillte këto ide të reja në Mekë. The Meccans were deep pagans. Popullsia e Mekës ishte popullsi tërësisht pagane. So they forced him to run away Dhe kështu që e detyron Muhamedin që të largohej nga Meka. with a few of his supporters to the city of Medina. Me disa nga mbështetësit e tij shkojnë në qytetin e Medinës. So that's the hijra, the exodus. Ajo është hijra apo eksodi, dalja. Page 32, just in case. I don't need it. Thank you. No, I meant brothers. Okay. So they create a Muslim state and an army in Medina. Kështu që krijuan një shtet musliman edhe një ushtri musliman atje në Medinë. They fight a series of 3 battles with the Meccans. Bën tre përpjekje për pushtim të Mekës. They lose one and they win the 2 big ones. Fituan humbën të parën, fituan 2 tjerat. Eventually Mecca surrenders to Muhammad's forces. Eventualisht Meka I dorëzohet ushtrive të Medinës. Muhammad retaliates against his enemies. Edhe Muhameti hakmerret kundër armiqve të tij. He had 2 large Jewish communities, one in Mecca, one in Medina, and he has them both massacred. Kishte 2 komunitete shumë të mëdha edhe në Mekë dhe në Medinë me hebrejt, të cilët ai I masakroi të gjithë. Primarily because they don't go along with it. Kryesisht sepse nuk I bindën. So I don't believe that he massacres them simply because they're Jews. Pra, nuk mendoj që I masakroi si spastrim etnik për shkak se ishin thjesht I denj, por sepse nuk Ju bindën Muhamedit. He has them killed because they refused to submit to him. Hebrejt refuzuan që t'i nënshtrohen Muhamedit dhe për këtë u masakruan. And they're enslaved. Edhe pjesën tjetër sklavëruan. Okay, how much time we got? I wasn't paying attention to the clock. We said 30 minutes. But I think the coffee still needs a few minutes. And I may ask a question, because she lives now. If we believe that Muhammad really existed, if we also believe that the God as he reveals himself in the Bible has not revealed himself to Muhammad, who then, or what then, is the source of Muhammad's inspiration? Pra, pyetja është e Gerhardit që nëse ne besojmë që Muhameti ekzistonte vërtet, nëse besojmë që Muhameti mori një libër apo një frymëzim nga dikush tjetër, nëse ne besojmë që Perëndia është një dhe nuk gënjen njerëzit, dhe kur flet gjithmonë të vërtetën, nëse besojmë gjithashtu që Bibla është fjala e vërtetë e Perëndisë, atëherë kush I foli Muhamedit? Very good question. I mean, it's maybe if you tried to get around that question and you said, well, you know, it's in the imagination. Nëse mundosh që ta na shkollosh këtë histori edhe thush, shikoj të gjitha këto janë imagjinata. But no matter what you say, even your imagination answers to something. It has a source. Problemi është që edhe një mendje me shumë imagjinat ka disa burime. So it either originates with God or it's going to originate with Satan. Kështu që një imagjinat ose origjinon me materiale të marra nga Perëndia ose funksionon edhe shtjellon materiale të marra nga armiku I Perëndisë, që është Satani. It's true or it's false. Diçka është e vërtetë ose është falso. So religions are not indifferent things. Pra, religioni nuk është diçka e paançme. Besimi nuk është diçka e paançme. In order to believe they are, you have to believe that all religion is just man-made anyway. Në rastin kur ti beson që të gjitha besimet burojnë nga njeriu, atëherë këtu gjithë ajo faktori është sa I frutshëm është imagjinata e një origjinuesi të një religioni. As soon as you anchor religion or faith in a revelation from God, por moment që ti e ankoron një besim në një zbulesë që vjen nga Perëndia, unless you want to say that God is schizophrenic,
atëherë ose duhet pranosh që Perëndia është skizofrenik, pra është me dy personalitete. There has to be something that's genuine and everything else is counterfeit. Pra shkosa ti beson që Perëndia nuk është një skizofren, që thot diçka tash ti dhe pastaj vjen dikush tjetër thot ose në këto momente çohet me emrin Alejandro, më mirë tjetër çohet me emrin Bert, edhe është Bert tash që flet një gjë njërit, pastaj skizofrenia edhe ky Alejandro i flet diçka e tjetër. Në momentin që ti mendon që Perëndia nuk është skizofren, edhe është i shenjtë dhe nuk e kontradikton vetveten, është e pamundur të thuash që i njëjti Perëndi dha dy gjëra të ndryshme. Muslims know that too. Edhe muslimanët e dinë këtë gjë. Even when they say, as an opening in a conversation, we worship the same God, Edhe kur për shembull ajo shprehja e zakonshme kur hapet muhabeti që ne të dy adhurojmë një Perëndi, they're not satisfied with that edhe ata vetë nuk janë të kënaqur me këtë deklaratë, because they believe what they have is the true revelation from God. sepse ata besojnë që çfarë ata kanë është zbulesa e vërtetë e Perëndisë. Pra edhe ata vetë janë ekskluziv në But that sistemin e means your tyre. revelation can't be true. Edhe për vetë muslimanët, nëse ata kanë të vërtetën, ti ke të gënjeshtra. If you read Surah 2, if you read the rest of the Quran, Kur lexon surën 2, kur lexon pjesën tjetër të Kuranit, you can see that the Quran is over and over again trying to correct previous statements that are false. ti shikon që Kurani gjatë gjithë kohës po mundohet që të korrigjojë deklaratat më parshme që i ka gabim. Sometimes it comes out and tells you what the source of the false information is. Ndonjëherë vjen del qartë dhe thotë se ku është burimi i informacionit të gabuar që po mundohet korrigjojë. That's the Christians and Jews. Pra thotë krishterët edhe çifutët e kanë gabim, Also the pagans. gjithashtu edhe paganët e kanë gabim, And sometimes it generalizes the statement. edhe ndonjëherë dhe i përgjithëson deklaratat, But it's still setting itself in opposition to. por gjatë gjithë kohës Kurani është ekskluziv, po bën një kontrast ndërmjet kësaj që themi ne si e vërtetë asaj që thonë gjithë tjerët që kanë gabim. It's always a contrast between itself as true revelation and everything else is false. Pra është gjithmonë një kontrast i qartë ndërmjet vetvetes si zbulesa e vërtetë dhe të gjitha gjërat e tjera që janë gabim. Muslims believe that the Quran is the word of God. Muslimanët besojnë që Kurani është fjala e Perëndisë. That means what we are doing right at this very moment is a confrontation, a conflict between the true revelation of God in the Bible and the false revelation of whoever. Pra, çfarë kemi në këto momente, thotë Gerhardi, është një konfrontim total i pashmangshëm me ato çfarë ne besojmë dhe ato çfarë ne besojmë. Ne besojmë që Bibla është e vetmja e vërtetë, ata besojnë që Kurani është e vetmja e vërtetë. That's why this is spiritual warfare. Prandaj ne e quajmë këtë luftë shpirtërore. Let us talk to the class. Si? Let us talk to the class. Even today in this classroom, what we're doing is spiritual No warfare. among us, but this is part of the Po, warfare. po. between Pra, two çfarë ne po bëjmë tani këtu Absolutely. është luftë shpirtërore. Se nganjëherë është e shprehur që lufta shpirtërore, fushbeteja e luftës shpirtërore është ndërmjet dy veshëve. Çfarë është kjo? Fusha lojës këtu brenda, a kjo është fusha e betejës së luftës shpirtërore. Yeah, we're being equipped for the warfare. Pra, ne këtu po përgatitemi për luftë shpirtërore. That, on a last note for me, Shënimi i fundit nga ana ime, if you're looking at like Ephesians 6:10-20, kur shikon Efezianëve 6:8 deri në 10, we're told put on the whole armor of God. na thuhet që të veshim gjithë armaturën e Perëndisë. Just two observations. Dy observime aty. One, the armor includes offensive and defensive Aty weapons. ajo armatura ka gjithashtu edhe pjesën e mbrojtjes, ka edhe pjesën e sulmit. The other observation is that if the context for Ephesians 6 was the contemporary Roman world, Shënimi i dytë është që nëse konteksti historik i letrës Efezianëve 2, letrës Efezianëve është bota romake asaj kohë që është, or warfare in the ancient world, even if it isn't Rome. edhe nëse nuk e ka shkruar pali nga Roma, po nga çdo lloj vendi që ta ka. Pra, janë qytete luftarake, qytete me histori luftarake. Romans
whenever they invaded a country, Romakët kurdo që pushtonin një vend të ri, every evening çdo mbrëmje, they would take their backpacks off lehtësoheshin nga barret, nga ato çantat që i kishin, siç ka çdo ushtar çantën e ushtarit, they had tools with them, kishin vegla me vete, they had big pieces of wood with them. kishin shkopinj të mëdhej. Every evening they built a fort. Çfarë romakët bënin ishte që aty vendin ku kamponin, çdo natë ndërtonin një fortesë. And they would take shelter inside their fort. Edhe fshiheshin brenda fortesës. Pra, kishin para se të nishin për pushtim, dishin sa veta ishin, formacioni, ndërtonte një fortesë për druri, pastaj e zbërthente, e paketonte dhe merrte me vete. Kur shkoshin për kamping, aty ku do fleshin atë natë, nxirrshin veglat e ndërtoshin fortesën nga fillimi, e montoshin. Kur lëvizshin prap, e zbërthenin, e montonin aty ku shkonin përsëri. Every morning they would dismantle their fort, Pra, çdo mëngjes ato e zbërthenin fortesën, they'd march, marshonin, build another fort. edhe aty ku do flinin atë natë e ndërtonin përsëri. Sleep that night inside that fort. Flinin atë natë brenda fortesës, Next day they get up, take the fort down, move të more. nesërmen e zbërthenin edhe vazhdonin marshonin. Why? Pse? Because they want to fight their enemies and they want to defeat them. Sepse donin që t'i luftonin armiqtë e tyre, donin t'i mundnin. They don't want to be ambushed. Nuk donin që të kapeshin gafilt, të kapeshin të pa mbrojtur. They want to fight their enemies on their own terms. Ideja ishte që ata donin t'i luftonin armiqtë e tyre në termat e tyre. Pra, ato kishin vendosur termat e luftës, që do thotë, ti natën unë do flej gjumë sonte, do shplollem dhe unë do të luftoj ty kur duan të luftoj ty. Jo kur ti don të më sulmosh mua. They made disciplined use of the defense in order to protect their offense. Pra, ata bën patin një strategji të menduar mirë të mbrojtjes me qëllim që të fokusoheshin tek sulmi. And so should we. Edhe po të njëjtën gjë duhet bëjmë ne. So we have protections, we have defenses. Pra ne kemi mbrojtjen, kemi sistemin tonë mbrojtës, But those things are protecting our offense. por këto janë me qëllim që na mbrojnë ne, që të na lirojnë ne për të sulmuar, për të luajtur në sulm. I don't know about you, I'm not satisfied with losing more slowly. Nuk e di për ju, po unë nuk jam interesuar që të humbas gradualisht, domethënë që gjithë jeta ime të jetë duke humbur pikë, duke humbur debate, duke humbur. When God made me a warrior, He made me a warrior who wants to win, not lose. Kur Perëndia më bëri mua luftarak, më bëri luftarak me qëllim që unë fitoj, jo që të humb. So we come armed into the battle, Pra ne i qasemi betejës të armatosur mirë. right? We really know the Word of God, we really know our testimonies, we really know the enemy. Pra, çfarë ne duhet dim shumë mirë është fjala e Perëndis, duhet dim mirë dëshminë tonë, që është doktrina jonë biblike, duhet dim mirë e gjithashtu dhe qasjet edhe doktrinat e armikut. We never underestimate them, Ne nuk duhet i nënvlerësojmë kurrë, we never overestimate them. po kurrë gjithashtu as nuk i mbi vlerësojmë. We're never arrogant, Nuk duhet jemi kurrë arrogant, but we're determined. por duhet jemi gjithmonë të vendosur. Amen? Amen. Well, it's the same kind of speech I would give 30 years ago.